Festojnë pavarësi me javën e produkteve vendore. Patate 59 cent kesi, mishi freskët vetëm 4,29 cent, qafë dhe shpinë biopula 99 cent kilogrami, vaj floil 92 cent, pashtet pule meka vetëm 45 cent, lëng tango pjeshk vetëm 39 cent, birkeja 2 litra vetëm 89 cent, letër e lagur happy 59 cent, jastë kortopedik vetëm 5,99 cent, kofe dhe gjoker me sistem rotulues 7,99 cent, urime Kosovë.